Imani në zemër ujit të vllapër. Nuk mjellet një herë la ilahe në zemër, një herë ka mjell një informatë, qaty e kalon, më kurrë as e ka jit, as e ka kjo çka ka bëhet, a duhet me shtu ujë, a mos me shtu ujë, a me kthy ka dilli, a mos me me kqyr edhe imanin me kqyr. Do njerëz lulet në shtëpi kqyrin më shumë se imanin në zemër që e ka. Kerrin e lan më shpesh se zemrën e vet atë. Apo shtëpinë e pastron më shpesh se guhën e vet. Ata don me kon paq, po s'mund me kon paq vëlla. A ka mundësi me kon kerri i pastër, 3 muaj s'e ka la dhe shi ka ra, ka ra guhën edhe paq e kish si biluri apo. A është e mundshme? Po s'është e mundshme vëlla, s'është e mundshme. E qysh është e mundshme zemrën e pastër me e majt, sa gjynaje, sa sfide, sa telashe, sa problemi, e sa sa mëkat ju përhap, sa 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 fesad ju përhap, edhe ai as i rrin gati, as ujt, as kurrgjë, edhe të zemrën e fortë e kam. E ka vëlla, ti kerrin s'e mon të fortë. Apo Përballë baltës mëhallës, apo. E qysh mush me majt zemrën pa ujit e pa kujdes? Pra e Pejgamberi ka përmend se el iman, imani që e kemi, apo? Ai është sikurse tesha, nga përdorimi i tepërt, çka e bëhet me teshën? Shlyhet, ai dobësohet. E malli sa me kon i mirë, sa me kon origjinal, Apo, me e la 200 herë me e la, apo. A është njëjtë sikur të nxish prej fabrike? Ja, s'ka mundësi me kone, Allah. Madje herën e parë s'e lajsh, dallon me herë mes atij malli e ato që ndugoj. Me herë. E le mo, me e la disa herë, apo. Andaj Pejgamberi ka thonë, imani, imani, din m'u shly. Apo, andaj, përtrine imanin në zemrat e juaja, apo. E qysh përtrihet imani? Me qato që thamë, tu i kqyrë mas pari rrujt, me dije, duhet gjithmonë me ujit imanin me dije. Çdo ditë me shtu diçka, me mësu diçka, me ngu diçka. E njeri kurrë s'e ushqen zemrën me ligjërata. Kurrë s'ngon ders, s'vjen ders kurrë. S'lexon libra, s'ngon hoxhallar. Kom ngu e boll, i qëto me mujtë me çu deri n'fund? Jo, jo, e boll, edhe para një jave boll ke hongër. Mos me hongër një muj ditë, që ata të bën boll, atë bën boll. Ata harxhitë edhe me herë, do me hongër e pat mas tre sahati. Kurrë s'është boll. E pse kurrë s'po thojnë njeri, a ka mos njeri në herë i ndodhë në njerit? I ndodhë në njerit, 10 orë flen, i ndodhë, 11 orë flen. I ndodhë. Edhe kur çohet, apo, Mas 10 orë apet, i bjen kryt, apo. Të s'flete boll, po gjatë një kërëm që une, apo, edhe kur të hamë bukë që ashtu, po, të të sa bukën e hongre, Allah, po, po, gjatë një kërëm kona ja, ta më ka thënë sahatin, e kur i thush, Allah, apëtën, për ders, Allah, e ngova para dy javët, atë ditë për një ders të shkojmë, a pse s'thush të njëjtën pra për buke, për ushqime dhe për gjumë, për kejt, e kush ka ma tepër nevojë në këtë situatë me u kujdes? A, kush është ma në rrezik në jetën e përditshme? A barku ma në rrezik, a zemra? Ta të këqyrim kënd duhet ma shumë ma shpesh me i nejtë gati. Se Allah po thotë si druni. Tash ti këqyre, imani është sikurse druni. Ku fryn era ma shumë? Sot, era e, e sprovave. A i bjen era ma fort ka barku, a ka zemra? Ka i bjen era ma shumë? Po qaty qitja mbrojtjen, ku të fryn ma shumë qaty qitja? Andaj qysh mjaftohet njeri, a kupton, një ders në dy javë. A dhe një, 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 një javë të pak për sprova që i kemi, a kupton. Një njerëz me ngu, me përkujtu veten e tij, a kupton.